Shëndetje. Ka shumë mënyra se si të përmirësojmë veten tonë. Ajo çfarë është më e vështirë është nëse ne duam ta përmirësojmë veten tonë apo duam të ngelemi në vend numëro. Dhe shumë prej këtyre mënyrave unë dua që t'i flas sot. Fillojmë së pari me meditimin. Meditimi ndihmon shumë njerëzit, pasi ata gjejnë kohën që të marrin frym lirshëm, të ndjejnë frymarrjet e veta, gjejnë kohë që të qetësojnë pak shpirtin e tyre, edhe të kuptojnë se kush janë, në çfarë faze të jetës janë, dhe ja u këshilloj të gjithëve në rast se keni kaluar një ditë të stresuar, përpiqni të merrni pak kohë për veten, të mbyllni sytë, të dëgjoni frymarrjen tuaj, të largoni shumë mendime të këqija dhe të filloni të mendoni pozitivisht. Një tjetër mënyrë se si ne të përmirësohemi është të vendosim objektiva. Në rast se duam që të arrim diçka dhe të jemi dikush, pa vendosur objektiva, nuk mund të arrim as gjëkundi. Objektivat fillojnë që nga gjërat e vogla që ne kemi për të bërë, për shembull, sot për nesër, ne duhet të fillojmë të planifikojmë se çfarë janë gjërat që ne kemi për të bërë, nga mëngjesi edhe deri në darkë. Po ashtu, nëse planifikojmë për nesër, vazhdojmë për pas nesër, vazhdojmë për të gjithë javën, vazhdojmë për muajin dhe vazhdojmë edhe për vitin. Duke nisur me hapa të vegjël, mund të arrim që të planifikojmë edhe për më gjatë. Pra, flasim me javë, me muaj, me një vit, me dy vite, me shumë vite. Pra, ne arrim të shikojmë se ku duam të jemi dhe hedhim hapa të vegjël çdo ditë për të realizuar objektivat tanë. Kjo është një mënyrë se si mund të përmirësohemi. Po ashtu leximi ndihmon shumë. Nuk e di se sa kohë në ditë juve merrni për të lexuar, por që leximi të largon nga realiteti i përditshëm, ti arrin që të marrësh pak frym nga jeta që po bën dhe të zhytesh në një libër, të fillosh të lexosh çfarë dikush tjetër ka trajtuar, të fillosh të bëhesh pjesë e personazheve të librit, të fillosh të bëhesh pjesë e një realiteti imagjinar tashmë, të ndihmon që ti të jesh më i qetë në ditën tënde, të ndihmon që ti të shikosh dhe të përjetosh dhe ndjenja të cilat ndoshta nuk do i kishe përjetuar në rast se nuk do lexoje. Prandaj sikur 30 minuta çdo ditë ndihmon shumë që ne të përmirësohemi në për veten tonë, që ne të rritemi si person. Po, do, ke të drejtë, pra të futesh brenda libri, të bëhesh një me të, të përpiqesh që ti harosh gjërat rreth rrotull që ti ke për momentin, por të përqendrohesh vetëm tek ajo çfarë ti po lexon. Pa tjetër që ka shumë libra që janë me tematika që mund të të ndihmojnë, ka libra se si të bëhesh i suksesshëm, ka libra se si të jesh i shëndetshëm, ka libra se si ti mund të rritesh si person, mund të zhvillohesh, mund të fitosh një aftësi teknike, dhe çfarë do lloj gjëje që ti do që ta kesh, si aftësi, si virtyt të ndin, mund të realizosh në rast se ti ndjek edhe të tjerët se si e kanë realizuar. Ke një person që e ke idhull, le të themi, që të pëlqen shumë, qoftë edhe një shkrimtar apo një personazh publik, ti fillon dhe lexon se si ai ka arritur aty ku është, që ti, duke qenë se e fan si ti më i madh, të fillosh të bësh dhe disa hapa në rrugën që ai ka ndjekur, për të qënë ashtu si që do të doje të ishe, pra i ngjashëm me atë person.
Nuk ka asnjëherë persona që janë të njëjtë, jemi të gjithë të ndryshëm, jemi të gjithë të veçantë, por të gjithë ne mund të kemi persona të cilët na frymëzojnë, të cilët na bëjnë që i kemi si shembuj, mund të kemi mësues pedagog që janë shembuj tanë që na udhëheqin në ditët tona. Po, pa tjetër. Një tjetër gjë që është shumë e rëndësishme, është që të kemi sa më pak gjykime, pra të mos i gjykojmë të tjerët, të përpishemi t'i kuptojmë ata, të mos meremi me lafe me thashe theme, të mos krahasojmë veten tonë me të tjerët, duhet ta pranojmë veten tonë siç është, dhe tjetrin siç ai është, të mos të përpishemi të hedhim balt mbi punën e dikujt tjetër, në rast se nuk e dim diçka, më mirë të mos e flasim, se sa ta gjykojmë atë. Të ngroni të shëndetshëm është po ashtu një ndër gjërat më të rëndësishme që na ndihmojnë ne, që na ndihmon ne të përmirësohemi si person. Nuk po them se shumë prej këtyre hapave të gjithë ne mund t'i dim, vështirësia, si që thash në fillim, është se sa ne duam t'i zbatojmë. Të gjithë ne mund t'a dim që të ngrënit shëndechëm në mban trupin në form, në bën që të ndihemi mirë, por duke ndenjur për shembull tërë ditën në bas punve të ndryshme, apo duke ndenjur tërë ditën telefon, shumë raste ne harojmë të marim të gjitha vitaminat që nevojiten, apo harojmë të pim ujë mjaftueshëm. Pra nuk i kushtojmë shumë rëndësi dietës që ne përdorim. Kështu që duhet i kushtojmë më tepër rëndësi të ngrënit, më tepër rëndësi lëngjeve që ne pim, më tepër rëndësi vitaminave që ne marim, sepse shëndeti është mbi gjithçka, kështu që duhet të investojmë në shëndetin tonë. Patjetër të mos sforcojmë veten, patjetër. Po ashtu gjumi, nuk e di se sa orë gjumë bëni gjatë natës, por që mendoj se së fundmi shumë njerëz flen shumë vonë edhe zgjohen më vonë. Nuk mendoj se kjo gjë të bën mirë. Mund ta keni provuar edhe vetë në rast se ju flini pas mesnate, filloni të keni dhimbje të syve, dhimbje të kokës, ndiheni shumë të plagësht, shumë të lodhur, zgjoheni ditën tjetër përsëri të lodhur, nuk keni mundur që të shplodheni gjatë natës. Kështu që është mirë të flem sa më herët dhe të ngrihemi më herët. Të bëjmë gjumin e plot, të mos flem vetëm 4 orë dhe pastaj themi ajë se po zgjohem se vajti ora për punë, edhe në këthemi nga puna pas dite përpishemi të flem pak prap gjumë që të përmbushim atë 8 orarshin apo 7 orarshin, por nuk është mirë që gjumi ta bëni kështu me shkëputjet, flet 3 orë tani, 4 orë pastaj, 2 orë më vonë, është mirë që të flini të qetë, pra të vendosni kokën i astëk dhe të mos mendoni kur shtrieni për të fjetur, të lini telefonin, të pak të gjysëmore para se të shtrieni, në mënyrë që gjumi t'ju vi sa më shpejt, dhe të bëni gjumin e plot, të pak të në 7 orë. Nuk e di po shoh ca komente këtu. Jo, nuk jam psikologe, jo. Tjetër gjë që do sugjeroja që të bënit është që të mbani shënime. Është mirë që të mbajmë shënime, është mirë të kemi një ditar, në mos ditar, nëse nuk doni ta konsideroni kështu, është mirë që të keni një blok shënimesh ku ju të shënoni gjërat më të rëndësishme që mësoni gjatë ditës. Apo shumë gjëra që i keni për t'i bërë, mirë është t'i shënoni. Ndo njëherë mendja jo na gënjen, mendojmë se shumë gjëra ne mund t'i mbajmë mend, por që ka shumë gjëra që i harojmë, kështu që mirë është të mbajmë shënime. Qoftë edhe në telefon, pra tek
notet në telefon, çfarë është e mundur t'i shënojmë aty, qoftë edhe objektiva që kemi për të përmbushur, të gjitha objektiva duhen shkruar, në të kundërt ato harohen, ose nuk i kushtohet rëndësi. Dhe përveç kësaj fakti që ti e shkruan diçka, dhe pasi e përmbush e kryen atë gjë, e vendos që po e kreva këtë gjë, të bën të ndihesh mirë, pra ti ke shkruar diçka dhe e ke përmbushur atë. Kjo gjë të jep besim në vetvete. Kështu që është shumë e rëndësishme që të mbani shënime, të keni një ditar tuaj e mundësisht të përditshëm. Tjetër gjë është që të heqim dorë nga veset e këshia. E dim shumë mirë që shumë njerëz kanë vese të këshia dhe askush nuk është perfekt. Pra të gjithë njerëzit mund të kenë nga një huq themi ne, por që kanë njerëz që me të vërtet kanë vese dhe varësi, të cilat nuk dëmtojnë vetëm ata, por dëmtojnë edhe ambientin ku ata ndodhen, dëmtojnë edhe familjarët, i bëjnë këta njerëz që të mos ecin përpara, i bëjnë këta njerëz që të ndihen të pafuqishëm, i bëjnë këta njerëz të jenë të pazot. Dhe një ndër veset është alkoli, duhani, drograt e ndryshme, varësitë e tjera nga telefoni apo çfarë do lloj varësie. Këto janë disa nga veset që me të vërtet nuk të lënë që të ecësh përpara. Do këshilloja që ne në Shqipëri duhet të fillojmë ta normalizojmë pak faktin që po dalim me shoqërinë dhe nuk do ulemi në kafe. Sepse kemi bërë tashmë si shprehje, dalim për kafe, por nuk është e thënë që sa herë që ne të po edhe varësia nga femrat noni, këtë drejtë, edhe ajo është varësi. Pra duhet ta normalizojmë pak që faktin që ne pas pune duam të dalim, nuk është e thënë që gjithmonë do dalim për të ulur në një lokal. Mund të vazhdojmë të bëjmë ecje, të flasim, të bisedojmë me njëri tjetrin. Fakti që ti po ulesh në kafe dhe po merr një pijë alkolike, një birë apo shumë kafe gjatë ditës, nuk të bën ty të ndihesh mirë. Përkundrazi, në rast se çdo gjë të jetë e pronë, kjo të bën të ndihesh keq. Qoftë edhe kafeina është shumë e dëmshme. Njësoj si alkoli, që pa tjetër është akoma më i dëmshëm, sepse ka njerëz që bëhen edhe agresiv, mund të ketë dhe të tjera vese, si për shembul nga shumë, mund të kesh probleme jo vetëm me shëndetin tëndë, por të bëhesh probleme edhe për familjarët. Një person i cili ha në mënyrë të pakontrolluar, ka shumë pra fillon të ketë sëmundje të ndryshme dhe një person të jetë i sëmurë në familje, e gjithë familja është e sëmurë. Pra një nga këto gjëra nuk të lëtë ecësh përpara të përmirësohesh. Tjetër gjë do thoja që për të kaluar këto veset që sapo i thash më përpara, mirë është të keni të krijoni një hobi. Pra, të keni një punë, të bëni një punë që juve ju pëlqen. Të keni nëse keni talent, të përpiqeni të bëni ta vini në zbatim talentin tuaj, të pikturoni, të këndoni, të krijoni një varësi nga një gjë e mirë. Dhe të krijoni varësi nga një gjë e mirë dhe jo të vareni nga veset. Po, fjala ka ngel të kafja, ka shumë kuptime, është e vërtet. Por që në Shqipëri ka vetëm një kuptim. Zakonisht ulen pikrisht të kafja dhe kafeneja. Dhe nuk përpiqen që të bëjnë diçka tjetër, për shembull të takohesh me shoqërinë dhe të shkosh të luash nuk e di basketbol, volejbol, futboll, bësh në kalçeto apo të bësh ecje, të bësh një sport tjetër.
zakonisht takohen, ulen në kafe dhe kur ulen në kafe marrin telefonin në dorë dhe harojnë dhe të flasin me njëri tjetrin. Pra, harojnë dhe të bashkëbisedojnë. Kështu që në fatë keshë këtu jemi, në këtë pikë, në të shumë të në rasteve në Shqipëri. Si të përmirësohemi në vetë vete, këtu ndikon shumë edhe fakti se sa besim ne kemi në veten tonë. Ka shumë njerëz të cilët kanë talente, kanë shumë njerëz që janë të zotët, gjenin në shumë, por e kanë të pa mundur të ecin për para, sepse nuk kanë besim në veten e tyre. Pra, këta lloj personash nuk kanë besim, kanë frikra shumë më shumë se që mund të kenë njerëz të tjerë, dhe këto frikra nuk i lën ata që të hedhin hapa, nuk i lën ata që të riskojnë, nuk i lën këta persona që të nisin diçka të re. Me frikrat që ata kanë, nuk munden që të lëvizin vendit, por qëndrojnë në vend numëror. Kështu që në disa raste është shumë i rëndësishëm besimi në vetveten tonë. Pra duhet ta motivojmë veten tonë, është normale që është normale që çdo kush mund të ketë ato frikrat e veta, për shembull dikush ka frikë nga të folurit në publik, dikush ka frikë nga diçka tjetër, por në rast se ne trajnojmë veten tonë, bëjmë shumë prova, mund t'ja dalim. Kështu që duhet kurajo në disa raste, besim në vetvete që të përmirësohesh dhe të ecësh përpara, përveç se dëshirës që mund të jetë shumë e madhe tek disa persona. Të fillojmë një rutinë të re, kjo mund të jetë një zgjidhje se si ne të përmirësohemi. Disa njerëzve ndryshon një jeta brenda një periudhe shumë të shkurtër, sepse ata kështu kanë vendosur që të ndryshojnë jetën e tyre. Pra, brenda një muaji ata mund të nisin një stil jetese krejt tjetër nga ai stil që kanë për momentin. Ata mund të kërkojnë një punë të re, mund të nisin një aktivitet, një sport, mund të mësojnë një gjuhë të huaj, të nisin një kurs, mund të fillojnë të praktikojnë yoga apo meditimin, dhe kjo është një rutinë e re e cila i ndihmon që të përmirësohen. Po ashtu, ne fakti që bëjmë shumë, që gjejmë shumë justifikime, nuk na vjen as pak në ndihmë. Pra, në rast se doni të bëni diçka, bëjeni. Mos gjeni justifikime që jo nuk e bëj dot këtë, nuk e bëra dot këtë sepse ku diun rashi dhe nuk shkova në intervistë. Nuk e bëra dot këtë gjë sepse isha shumë i ngarkuar nga kjo puna tjetër dhe nuk arrita të bëja këtë punën tjetër. Pra, në disa raste ne gjejmë justifikime dhe me këto justifikime thjesht ne gënjejmë veten tonë. Nëse keni ndërmend të bëni diçka, bëjeni, mos e lini punën e sotme për nesër, mos gjeni justifikime. Për të bërë të suksesshëm dhe për të ecur përpara, justifikimet nuk të vinë as pak në ndihmë. Nuk janë zgjidhja. Po ashtu, siç e thash, fakti që ti e lë punën e sotme për nesër, nuk do të thotë që ti nesër do ta bësh, apo do ta bësh më mirë. Ka shumë njerëz që nuk e nisin diçka sepse presin çastin, momentin perfekt për ta. Ky moment nuk ekziston. Ka shumë njerëz që nuk nisin një biznes sepse thonë unë do ta ngrej biznesin tim kur të kem kaq fonde, kur të kem këtë staf të kualifikuar, kur të kem këtë, kur të kem atë. Por asnjëherë nuk bëjnë këto gjërat bashkë dhe nuk e nisin kur ato biznesin e tyre, apo ato trajnimet e tyre nuk i nisin kur. Kështu që mos prisni për çastin perfekt, nuk ekziston. Nëse doni ta bëni diçka, bëjeni. Bëjeni sot, mos e lini për më vonë, mos e shtyni. Po ashtu, financat, rishikimi i financave është shumë i rëndësishëm. Ka persona të cilët nuk e dinë se ku ju ikin lekët, ku ju mbasin lekët. Dhe si që marrin atë rrogun e tyre, e harxojnë dhe në fund të muajit dalin 0-0. Fakti që çfarë do lloj të ardhurash ti ke pasur, e ke harxuar pa asnjë lloj investimi, nuk të ndihmon as pak të ecësh përpara.
ka shumë njerëz të cilët kanë disa të ardhura dhe investojnë një herë, pastaj pjesën që ngelet e prishin. Por ka dhe persona të tjerë të cilët marrin rrogat apo të ardhurat e tjera, i prishin dhe pastaj thonë ose nuk kurseva diçka në fund të muajit. Ndonjëherë kursimi dhe menaxhimi i mirë i financave të ndihmon që edhe ti si person të rritesh. Dhe përveç kësaj, fakti që ti po i menaxhon mirë financat e tua, të bën edhe të ndihesh mirë, sepse nuk është se po i shtrin dorën dikujt tjetër, nuk është se ti po pret që në fund të muajit të marrësh rrogën sepse ke ngelur pa lek, por kur ti ke lek të hequra më njan, kjo gjë të bën të ndihesh dhe më i sigurt, edhe më i qet. Dhe pse jo, kur të arrish një vlerë të caktuar, ti fillon dhe e investon. Dhe kështu ecën përpara. Patjetër që duhet përkushtim për të rritur, po. Është e vërtet. Jo të gjitha arrin ta gjejnë përkushtimin dhe të rriten. Po ashtu, ka shumë rëndësi ambienti që neve na rrethon. Në rast se ndodhemi në një ambient toksik, me njerëz të cilët të bëjnë të ndihesh keq, me njerëz negativ, mos kujtoni se do ta keni të lehtë të përmirësoheni dhe të ecni përpara. Duhet që të kontrolloni ambientin në të cilin ndodheni, të shikoni me cilët shok dhe shoqe shoqëroheni, të shikoni se sa pozitiv apo negativ janë familjarët tuaj, kolegët tuaj, dhe në rast se këta persona ja u heqin energjinë, përpiquni ti ndryshoni këta njerëz, të gjeni një ambient më të përshtatshëm, në të cilin ju të ndiheni shumë të qetë, një ambient sa më pozitiv, me njerëz pozitiv, me njerëz që ju motivojnë dhe ju mbështesin, me njerëz të cilëve mund të marrësh edhe këshilla të mira, që të japin një dorë për të ngritur në rast se ti ke rënë. Pra, këta lloj njerëzish, ky lloj ambienti pozitiv mund t'ju bëj juve që të arrini të jeni dikush që ju do të doni të ishit. Po ashtu, një mënyrë tjetër është mësimi i një gjuhe. Një gjuhe të huaj. Themi që një gjuhë e re është si një dritare që na tregon një botë tjetër, një kulturë tjetër, kështu që shumë njerëz duhet të fillojnë të vlerësojnë gjuhën e huaja. E kam vënë re që mund të jetë kushtuar shumë rëndësi kohëve të fundit udhëtimeve që bëhen nga një shtet në shtet tjetër, për të parë njerëzit se si jetojnë në shtetin tjetër, për të parë kulturën e atij vendi. Por është e rëndësishme edhe të mësoni një gjuhë tjetër, jo vetëm të shkoni të vizitoni vendet, sepse gjuha është ajo që tregon se cili është ai popull që ti po viziton dhe ti po e njeh. Po ashtu, mësimi një gjuhë të re të ndihmon edhe trurin që të zhvillohet. Edhe fakti që ne ecim shumë edhe në rrugë të panjohura e bën trurin që duke ecur në shtigje të panjohura të filloj të zhvillohet. E njëta gjë është e gjuha. Ti po mëson një gjuhë të panjohur, kështu që truri fillon dhe aktivizohet, vjet në lëvizje. Një tjetër gjë që na ndihmon të përmirësohemi është që ne duhet ti dim se cilat janë dobësitë tona. Në rast se ne i dim dobësitë tona, atëherë nuk kemi frikë se dikush tjetër do na i vëri në dukje. Duhet i dim se cilat janë dobësitë tona dhe duhet i pranojmë ato. Kështu që në rast se dikush tjetër na i vë në dukje, ne tashmë i dim që i kemi këto gjëra dhe nuk kemi pse vihemi në siklet. Pra në rast se unë jam e turpshme, duhet ta kuptoj veten time dhe nuk kam pse të ndihem keq kur dikush tjetër më thotë që ti
nuk fole mirë para njerëzve sepse ti ishe shumë e turpshme. Duhet i përgjigjesh që unë e di këtë gjë dhe po përpiqem ta përmirësoj. Pra, duke njohur dobësitë tona dhe duke u përpjekur që ti përmirësojmë ato, atëhere, patjetër që do kthehemi në njerëz më të fortë, patjetër që do përpiqemi ta përmirësojmë veten tonë dhe nuk do të ngelemi në vend numëro. Nga shumë gjëra që na vinë në ndim për të rritur, është edhe fakti që ndodhemi në një punë dhe ne fillojmë të delegojmë shumë detyra. Ka shefa të cilët i marrin mbi vete shumë përgjegjësi dhe nuk ja lënë pjesës tjetër të stafit. Mos mendoni se janë të suksesshëm duke bërë këtë gjë, as pak. Fakti që ti po bën shumë gjëra, më shumë se ç'është e mundur, do të bëjë që ti të lodhesh një ditë dhe të mos kesh më fuqi për të vazhduar përpara. Kështu që shumë detyra, të cilat mund t'i bëj dikush tjetër, duhet i delegojmë, të mos i mbajmë shumë gjëra për vete, shumë përgjegjësi për vete. Dhe kjo nuk është vetëm në punë, është edhe në shtëpi, patjetër. Në rast se kemi shumë punë për të bërë në shtëpi, mos u përpiqni t'i bëni të gjitha vetë, përpiquni që shumë prej tyre t'i delegoni, t'ja u lini të tjerëve, ose t'i ndani me të tjerët, dhe kjo gjë ju ndihmon që pjesën tjetër të ditës ta shfrytëzoni më mirë, të bëni gjërat që ju doni në pjesën tjetër të ditës. Patjetër që njeriu ka nevojë të marrë frymë, nuk është vetëm punë çdo gjë. Kështu që si qenie njerëzore që jemi, kemi nevojë dhe për pushim. Mos të mbajmë shumë përgjegjësi mbi supe, në rast se nuk mundemi që t'i çojmë deri në fund këto përgjegjësi, sepse zhgënjejmë jo vetëm të tjerët, por zhgënjejmë edhe veten tonë dhe absolutisht nuk ecim përpara në këtë mënyrë. Po ashtu, duke qënë se shumë njerës kanë frikë të nisin diçka, kanë frikë se do dështojnë, kanë frikë nga dështimi, kjo nuk i lejon ata që të nisin diçka. Dhe fakti që ende në shoqërinë tonë, në rast se ti nuk del me sukses në një biznes që sa po ke nisur, para gjykohesh dhe quesh dështak, kjo të bën të ndihesh keq normalisht. Por nuk është absolutisht e vërtet që ti jetë dështak. Në rast se ke dështuar një herë, atëherë duhet të provosh përsëri. Nuk duhet ta shikojmë dështimin si një arsye për të dorëzuar. Ndonjëherë gjërat duhet i marrim edhe si lojë. Pra të mos kemi frikë nga dështimi. Ta nisim diçka dhe të themi të eci si të eci, patjetër që ne do japim maksimumin ton, por në rast se diçka dështon, prap nuk kemi pse të përpiqemi të gjykojmë veten tonë dhe ta bëjmë atë të ndihet keq apo ta ulim veten tonë. Duhet ta shikojmë dështimin si një ndërhapa të drejt suksesit. Pra një person mund të dështojë 100 herë dhe herën e 101 të jetë i suksesshëm. Kështu duhen parë disa gjëra. Nuk duhet gjykuar vetja shumë rënd. Faleminderit, Noni. Një gjë që të ndihmon, po nga Flora. Një gjë që të ndihmon për të përmirësuar është edhe fakti që ti duhet që të shohësh se si të shohësh me imagjinatën tënde, se si do jesh në të ardhmen. Në rast se ti arrin që të ta vizualizosh veten tënde në të ardhmen dhe i vendos vetes tënde të gjitha cilësitë që do të doje që të kishe, apo të gjitha gjërat materiale që do të doje që të rrethonin, kjo gjë, vizualizimi vetes tënde të ndihmon që të ecësh përpara, sepse do përpiqesh që ti realizosh ato gjëra. Kështu që në disa raste, mirë është që ti shkruajmë vetes tonë një letër
Për shembull, Sonila, unë dua që në të ardhmen ti të jesh kjo, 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 kjo. Kështu që të lutem mos më zhgënje. Dhe duke lexuar një letër të tillë për veten tënde, patjetër që nuk do të dojesh ta zhgënjeje veten tënde. Do të jepje maksimumin që shumë gjëra ti realizoje. Pra vizualizimi i vetes të ndihmon shumë. Dhe së fundmi, një gjë që të ndihmon po ashtu shumë janë edhe videot edukuese. Meqense shumë persona sot nuk parapëlqejnë leximin, atëherë sugjeroj që duke qenë me telefon në dorë të paktën të shohin video të njerëzve që me të vërtet ju bëjnë të mësoni diçka, ju bëjnë të ndiheni mirë, ju bëjnë që të zhvilloheni. Këto video edukuese ju vinë në ndim edhe për të mësuar, për të pasur një talent, për të mësuar një gjë të re, për të mësuar një gjuhë të re, për të bërë dikushi, për të bërë i suksesshëm, apo i pasur, apo i shëndetshëm, çfarë do lloj gjëje që ju doni që të jeni, mund ta mësoni sot edhe nëpërmjet internetit. Pra jemi në epokën e informacionit, kështu që nuk është e vështirë që të gjejmë libra apo artikuj apo video të njerëzve që me të vërtet kanë shkruar për atë që ju doni që të jeni dhe t'ju ndihmojnë juve në rrugën tuaj, t'ja u bëjnë më të lehtë atë. Okej, këto ishin disa nga mënyrat se si mund të përmirësoheni. Në rast se keni diçka që doni ta shtoni, mund të ma shkruani me mesazh. Unë ju përshëndes dhe uroj që t'ja kaloni sa më mirë në vazhdim.